pjesën më veriore të Japonisë ekziston ishulli Hokkaido, një vend vërtet i veçantë. Bëhet fjalë për Blue Pond, një liqeni madh që për disa vitesh është bërë një destinacion për turistët nga i gjithë vendi. Pasqyra ujit praktikisht duket sikur ndryshon vazhdimisht ngjyrën, një fenomen me të vërtet interesant që të qënë shpesh në ngjyra spektakolare. Pas shpërtimit të një vulkani në vitin 1998, autoritetet vendosën që të ndërtonin një barrierë për të mbrojtur zonën. Me kalimin e kohës, një lum i vogël ka grumbulluar një sasi ujë të madhe derisa u krijua liqeni. Origjina e ngjyrave ende nuk është e qartë, edhe pse nuk përjashtohet se mund të bëhet fjalë për substanca kimike që kanë kontaminuar ujin. Hidroksidi i aluminit në veçanti do të krijonte reflektimin spektakolar të dritës, ndërkohë që squfuri tipik i zonave termike dhe ngjyra e bardhë e shkëmbinjve krijojnë një efekt magjik ngjyrë blu. Ndërkohë liqeni Blue Pond është subjekt i fotografive nga shumë persona të cilat shpesh janë në National Geographic dhe madje edhe nga Apple, që ka përfshirë një imazh të liqenit për sistemin e ri operativ. Në disa imazhe ujërat duken jeshile, në disa ngjyrë blu e të tjerë.